Po, si që dene, Liria e ka merituar dhe më herët inkuadrime në Superliga, që po ta fotenën e të jam pjesë e kësoj skuadrës dhe të futëm në Superliga. A mund nga tregosh rrëth emocioneve që pate në momentin e goditjes sa asaj penaltie? Ishte një emocion i veçantë. Së përdi si ta përshruj. Ishte një emocion i pa përshrum. Për fund, a do të vazhdoj festa kështu edhe në Prizren? Po, kësmet atje jenë të nga pritë shumë qytetarët Prizrenit, ja uraj edhe gjithë qytetarët Prizrenit këtë fitore.